Marrëveshja me Naimin ka qenë, po? Në kom dijeni pak a shumë për këtë veprën penale për të cilën akuzohem tash. S'ka dojtë të shënë. Jam kon në dijeni, po kam Kam qenë. kam qenë në dijeni për veprën penale. Për të cilën akuzohem tash. Po, Por asnjëherë nuk ka tregu kush është personi. por asnjëherë nuk ka tregu se kush është personi. Edhe më ka thonë veç ki me marrë përgjegjësi ti, kurgjo tjetër, Po, Naimi më ka thonë. veç ke me i marrë përgjegjësi ti, kurgjo tjetër. Unë pa u bo dy vjet nxerri pe burgit, ti e din çfarë pushteti kam. Me fjalët Naimit, që ka thonë Naimi mu, ka thonë se është në dijeni edhe Behgjet Pacolli për këtë rast. S'përmend emra. Vetëm pak, avokat mos u përzini në deklarim. Që ka thonë Naimi, Qysh më ka thonë Naimi, mu e, për këtë rast ka qenë në dijeni edhe Behgjet Pacolli. me fjalët Naimit, po, Po, referohem po, që thamë, qysh më ka thonë Naimi, me fjalët Naimit. Ti e din çfarë pushteti kemi na, më ka thonë. Më ka thonë ti e din çfarë pushteti kemi na. Nuk ka shanca me nejt më shumë se dy vjet në burg. Edhe më kanë ofru para, edhe më ka ofru punë. Vetëm pak. Po, me ne të në burg ma shumë se dy vjet, më kanë, kush ka ofru? Naimi, Më kanë, po, Naimi më ka ofru pare, më ka ofru punë, Më ka me 1300 euro rrogë, më ka ofru pare dhe punë me 1300 euro rrogë, më ka ofru me një kerr G-Class 3 se janë. më ka ofruar, më ka ofruar një kerr G-Class. Po? G-Class, po? Po. Po? E, tani, unë e kum thonë, parafërsisht më kallzu kush personi, tha s'ki nevojë të me ditë kur gjo, veç, ku ta shej Tani lokacionin. unë e kom pyet përafërsisht cili është personi. Ai më ka thonë nuk ki nevojë ti me ditë. Kur gjo, veç, Kur gjo, ki me morë përgjegjësi ti, po, kinë se e kum bo në vrasjen, veç ki me marrë përgjegjësi ti. Mbyllë tojza. Kinse e kom bo unë vrasjen. Kinse kush e ka bo vrasjen ti? kisha e kum bo unë vrasjen. Kinse e kom bërë unë vrasjen. Edhe kështu e kum dhonë deklaratën edhe në polici që shna morë vesh me Naimin.